fal. Mos më thuj që merresh edhe me modelizëm. Ë? Mos më thuj po them që merresh edhe me modelizëm. Tanaj, me tanaj jam. Krahas krejt punëve tjera. Po, unë me të gjitha jam. Mirë se ju gjeta. Mirë se na erdhët, kënaqësi me të pas në studio. Faleminderit, ishte kënaqësi. Hajde të lutem. E bone atë hyrjen si model, diqysh. Po, vallohi, tanë kam thënë rrota të rrotullu, ka çka jam të shohë atu. Muj me knu, me vallëzu, me tanë atë mirë. Cilën kong na kishe knu? Cilën kish qefti, si pas të dërsh. Hajde cila kong ty të pëlqen më shumë. Pik në rema, shera, shera, hajde pik në rema. Kur pa qa më shere, o pëm rritet zemra. Shua, qësh je? Ka i herë mire, ka i herë mire, në kësë uve në lijet, gjithë po bumët mire, ma mire. Seriozisht, a? E vërtit. A për një me ti je ka që optimist? Une jam humorist, me hajgore, të lifore, me barceleta, jo tronat, kanshmet, butat, mirat, leta, nga zemra dhe njëherë të shëndita. Edhe unë për të përshëndetin nga zemra. Fili me, fili me. Qësh e la Mitrovicën, shoq? Mitrovicë, rehi, teli, kanë gjallëzën i kështë pas prej në ziri. Me puri, thaj të bëja sirin. Qëshini jo? Mirë, falemi në shoq. Qësh ose ferje, kam nere, shtaj nere, ka kerupje të të sirin, ajni krejt. Krejt mirë, krejt mirë, ka dhonë zoti mirë shumë. Po thua në krizë në Kosovë, i muë të rajem. Nga. Po ku ka krizë në Kosovë, pelon shpinë tri koqe me fasadë, me nëzemje se ndryre, me krejt po vinë këtu në fushë Kosovë, po thurë nuk përnuhet Kosovë, pelon katunin me tënat mirat, shpinë me fasadë, me ngjyrë, me krejt, e po vinë po hinë mëna në Vanesë. O, kur jetë kjo atë dhe dashuria, qësh jetë, une me këto po e nisi. Në shta masi e nisi me Kosovën, po vazhdoj edhe une këto. Tha po e lojnë shpinë, e po vinë fushë Kosovë, në ndërko ty të kemi po që e promovën shpinë tone maksimalisht. Po që ka promovën edhe ma shumë janë ushqimet. Aha, në që ka që shumë shoqa, veqe që në Facebook. O, pasha, allohen, unë e pradhin me vendurë, ma dhe në likac, tak në në shpijetin. Speca, tërshi, djath, këst, tomël, që të në kanë rritme, që të në rritë. Unë e jam i 16 fëmi që jena gjallë për një bobe e për dy nëmëna. Boba jam i ka poshë dy gra, unë e jam me nënë tem, jam i 11, më hëmë majmë dhe jam unë dhe 10 janë mas meje. Krejt jena 16.000 deri para 2 mundve në ako 16 gjollë, pe 24.000-ve. Po për fatë në ka dek një mutër me mundja, në shola në gjithë falim derit. Jena 15.000 në ka rrit një bob me katun. Ma mje se në katun nuk ka kërkun. Së mund ma mush mund të runin, se më ko pak e këmë kërkun, dhe në pak në qytetin 54 në banes. Herë në mnallë ke rrima, herë në mnallë ke ujt, herë drunt, herë ato, më nërvëzoj ke gruja. Edhe kam një grut mes me tha, o në dish, ta të lumin zët, nga këthen ka të në thashtë, se brënun se, po uj bre, tha këna posë shumë, se në në alke dhe ujtë. Ta më në pragadit që me piqaj, s'ko u në alujtë. Edhe u këthyt në fshatë. Mami e se në ka të nuk kërë kënë shpine, kënë maru, djendë kanë punu, për dhe vetë punej nuk në olë në kërë. Punën e du, venin e du. Qka të monë kash pozitive dhe kash vitali një, si thmi, kur kam lindë në 5-7 vjeqe, ja po 5-8 vjeqe, klasë 2 që më ku, incizimin e pore, kom bo unë në 68-ën. Në një pijunin e hisen i stugi, e prunin një që kërë kastefunit, ma ta shirita, vërre, vërre, vërre. Do e tha dhe me të shti mrena, unë të që me i mrena, pa shalon, ku mërë me i ta që të? Tha shë qka, ta me nek nuk i kongë, tha shpu. Frynë murljani, mes të hi, qili burbulante, me flamurin, ku që zisë, kënë dërbet luftante. Edhe hina, mrena, korel, shaj, au poka. Ato më ka lindë për më bu, aktur, gjithë. Ideja, edhe kërë që këmë do, që është të hajgore, të ljefore, barceleta, jetë, rëngënat, mirat, dhuta. A e marë menë që ke kënu atë konga së kërë? Kërë, qërë, që aja konga të ke? A mundësh, a që ashtu si vjërshë këtona? Po, valoj, bëja, si vjërshëve që kënuva. Po, hajë që... Mas lamurit, ku që zishë, kërë me gëzime, me trimdi. Po, vola, pak si meritë të tu. Për atë dhe, si Po këthejna të ushqimet se të pash që po i publikojshë shumë në rjetët sociale. Jena mësu shuash na me pa ushqimet deti, jena mësu një godë vend bardha të e, jena mësu me i pa këto ushqimet që shqesin në rjetët sociale. Te, tamam original, bre njere. Unë e të reguva, se përshkuj... Që përshojmë, përshojmë. Po përshojmë, pas u lepet i mru, ti mu zbrita, që që kështë kujtë. Të bashkë dje këna posje, unë e kam marak pradhin me vëndure se krejt njerës të meqëm.
unë në krejtë rruzlin të kësër, shkojnë i marojnë villat në Biesh, ku ma shta ojri poster, ku ma qetsia, ku ma rahatia, e në ashta nuk e ke vrejtë, edhe kum qitë në zëjve, kur bjenë burja, kum qitë ato në pjotja, kum qitë grunin, se shpesht nuk kanë, kur bjenë burja, s'kanë ku me hongër, e duhet e dhe, se pa manzjerë gjumin vejrës, në pranë vejrë, qivë, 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 të li farë lojtë, qitë rime më akno shpijutin. Po, veçka të kona ma shumë, se unë të smriva me diçka, të kona ma shumë prik të me ushqime veç e keqit. Kam najdu veç hethenikin me sys, kam që të po. Po, e posh një hethenikë në stu. Ja, lak në me spanat. Se mu do këtë qepash edhe, e tu këtë kone të shjave, apo ishtë në ma shumë gruja atë? Ja, gruja. Se tu qenë ka që pasionat, do me tonë. Ja, me një mujnë i mbaj grusë. Gjeta të abistat ma farmacinën, ja hjeki, aja i mungsh ma të zarzavotet, me njën që e kena na. Nuk e kam më të livdu që jem para mediumit këtu, edhe të na po krejt buta, nuk ka këtë rshia ma të minjëra berë, për pasë, se për manë shiju të kësha prumë sonte që të. Alloj, se dita veç ka i poshë, besëm që lakë mojshat të i po. Vërteto, su kur në mulla, edhe ka i hoë kërsosin, krap, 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 uaj një ljodhë mërë jo, që është farën, që i përsheret, ku jeni ka mërë mungna, e rra mungna. Do me tonë të rshia të veç gruja, a? Ja, gruja i ka atu me lmesa, që i din me acita atu recepin, unë i si përzina, unë e ja blej, unë e një mëj mej pastru, me aja i palja një hidisi regulan edhe, për një vetë e hjek i kasavitin, edhe pasha zëutë një vetë nuk prishin, se e kam venin që ashtë e kumaru si, për duhet me punu me recep. Për me pas me turshia mirë. Po, kur jemi të gruja, unë e pas që grunë, këtë gjapik dopë të kisha? Pa, lohe, grunë e du ma shumë ti në butë. Se i po ta, tre djemi kam me tri vojza tonë, shku në mlanë vetën, veç me se atë nuk se e metëm një sugorë. Edhe një vojzë, edhe ja ka kry kursin para 3-4 dite gjermonisë, dhe e pa jesë për shtetet jashtme. Pa jesë, unë e menu, se... Se lo ka cilësh menu, se në? Jo, një ditë atë që më tha, hëti njerë, thash, hëti gru, pa shazëve të tha gjashtë, një jasë nga të veti, thash, për veqën e të jena konë. Po që është të hukurin, amër të veqën e jena konë. Po, e pa është edhe për publikëshën rrjetës sociale, do me thonë? Unë jam internacional. Që, po shijet prej fotografisë, nuk kena nevoj me tregu mo. E du Kosovën, i du krejt shqiptort, më shumë ti njetë më prëngus, kur the ti lopit, ti anej, ti unë, a je Drenicak, a je Pejon, a je Lapjon, neve në ka linë një nonë. Shqiptore, duhet me këmë të bashkumë. Edhe me desha që shujnë, se për pora jetë me desha që shujnë. Po veç unë e dveta për grunë, jo për krejt botën. O, krejt. Jo për krejt shqiptarinë. O, krejt, bre, duhet më deshë si gruja ton njëjtë. Alla ile, si gruja ton njëjtë. Pasha zëvëtën, më nuk duhet bre me posë. Unë e bëjë qutë të njëve, allohaj, këj, për dhe ato më reqenjë një zërë, edhe këj, edhaj, edhe ju, me kam një vërsha zëtë, djetë një këtë, e, halal, lëkëftë, kam nërmunë. Qa u kjo, allohaj, në skena që si ushe, ha? Ju skeni, o, ka dajtë ashtë mëse krasët, të vë Mitrovicën, me neve. Bëllë miru, për shë zëtë, për shëndes, në ezi drejturin temë, maj mirin Kosovo. Edhe jam i vëllash maj mirë, ta shumë e vëllë. Po këthejna të gruja, se i komarë do fotografi, që kam boni për shtypje është shumë lidhja që e keni me njëri tjetërin, afërsia që e keni me njëri tjetërin, po edhe mësë komplekset për me publiku fotografi, që është do që ju ndijeni me i publiku. Une shumë njerëz i shë, se ta shpe flasim realitetin, shumë njerëz, kur jëmë me gru, unë flasim ma shumë, që talë qytetë. Po, të ngëllë qasë rëtë, të ngëllë qasë... Kur jenë me gratë vetë, asë jose më fletë. E pse më po gjeluza? Dhe gruja është, edhe aja që një njërzure, o sukurunë, sukur gruja, do të mi dhonë respekt gruës. Bili me ngu qasë rëtën, tonë do të mi deshë gruën, mas shumë ti. Se gruja, une shumë më thëmë, pse pjede gruën, pse mi ka rritë tre djemë, mi ka rritë tri vojza. Ka hjek në luftë tre mujë ditë këna flajtë malë. Unë e di që akum hjekën për mjau qurë shqimin, aja di që ka hjekën me pregadit ushqimin, ka bo aki që karashi, e ka u kotë ftaft e frim kret, fja ka hjekë pejso që me hinje, me prushe, me kret, po e në ko shtatë shpirëta, ka në flajt një sëngjerë. E ata që më i grunë që nuk në ka do dhe kanë dhe grotë, mutrat në në të në, dhe në në ka dribët, kush nuk ishë mënë? Unë e mu pas pytë, si shasë rëtë, të në nënat kosovore, që ka kanë dhe kontributë, edhe ato shqiptore në kufit shqipnis, kretve ja kësha dhe ka 350 euro, mujë jo mujë, se ato në kanë mojë gjollë, se mësë me kumë, unë kumë gatu vetë në luftë. Kurim shku në të shilje, më konë tre mujëdit, nuk o gruja ato, në ekshin morë fursat, njësë për Shqipni, kumë gatu vetë, për qa që ko interesantë. E kam një tepsi, bile shpeshe dhe të regoj edhe në rjetët sociale, nuk e maj menë kur e kanë ble. Mas furt, jem gëzu që më ka pështu dhe qaja tepsi në okazinë edhe në luftë, edhe tash mas lufte, kure kumbatu në bukën e jenë orëth minja,
e kanë gjetë bukën, gruja bem ka bu, tha bukë ma të shesh me halon një jetë teme, tha, tha shohet, këto ta ka gatu rëta. Edhe dulli, besë se nuk dita, unë jasita një asim muaj, komplet, unë e një, pa jo gushu, op, dulli mi të si. Në të rejsh a i pa i mu në meqa, se unë e kamara gves drejt. Po qka e ka boj lidhjën e jujtë veçan kras të në sfidave që i keni jetu me njëni tjetërin? Unë e të regova, kërës më ka qartë, po kërës e kam qartë, po më ka rodhën të bjatë, se shumë i thujë qysh bre, po ke mujtë me kalu jetën me shocën, ti kështu, po kjo a i garajgje, ka herë nervëzë, se nuk jam, adhune krejt, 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 ka herë dalë në peranit veznit, po te dalë në pika, po në pika, po në qëtë nungësja. E përshëndes nungëse, po të përshëndes me kongën shimi, të ura. E përshëndesim edhe në anusën, edhe me zamër, përshëndesojna. Shoq, pse rota? Qërë, mos me kon, e për rëtën për të regaj. E kam një dojë një muslita filin është nga fshoti e brikë, o ku saldus. Se në rrështë i kanë thonë atërë, për tash në gjubën. Edhe ka qenë, në luftën e fundit, i në kohë mjeshte që kanë riparu ormet, i kanë regullu atë. Para luftë e shkuë, vëndë, dishka kisha me punu, e pat një rëtë në dërëj. Tuk edhe i pështej rëta, është dojë të ra rëta, e, tha dojë. A njeri ma e me që mund bëhë taj që ka marun veqë i rrëtë, që të fjollë ma, lada se që ma gëtë. Po është shumë interesant, që ka punoj gjithë ditën, ka një herë harrej. Për notën ka herë më delgjumi, ka bova kjim shku këm hongër bukë në restoranë ose në kofë, në gjellë të ure këm harru mi pagu, notën e më bjenë menë, në isti që ka ja paguj. Tani në këmë mërgjumi, tash më më lindi aja rrëta. Njeri ma i me që më bët, a që ka marur një rrët. Mës me ko rrëta, si zhvillu bëta. Mës shumë ti në bët, kena rrët. Se gjdo kërë në bët, a i ko gjasht rrët. Jo. Jo, gjasht i ko. Ku gjasht dhe rezervën për më karita? Ko, tre prekin të ok, një bon getek, një lunë vetë. Mës me ko vëllon, një krejt bët, a këshin vëzit hamumin. Edhe mës me ko rrët, a më rëtullu, kur kësio, edhe rëta të rëtëllu, kretë lozën e muë, të rënë diaspurë në kanë shku, sa për mujnë me punu, apet me rëtja të nëjë pru, po fylla nej me rëtja të shku. Qysh ke kjo ideja me shkur të drunë rëtë? E, s'ki ti duhet me gjithë vetët, s'ki. Duhet me gjithë, s'ka rëta, mos më konë, punë në cirkulori, punë në aja, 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 qërë këj me rëtë pjesjel këtë farë, kamerën, heran e qërë e këtë rëtë i pas, jo, bëna, kam... Shoq, tregëm qysh kënë këto vjetë media, përgjithësisht? Unë e për tregëhe, qërë nuk i dihet, apishe, kush i ka shti me që i bunë, sëtë edhe mësaferi juj, sëtë 7 vite kom fillu në me punu në televizion Dmitrovicës, rrasisht me nungë, se nga shku ishë ngotë 2 me kamera, të i qizë... A betë nungësën mas vetë, ja? Jo, pa nungësët shka i kërkonë. Se do është ta mje morë, po tha valoj, tha për mje morë, dhe është që ndash morë, hajde mës ndash, si pa, nuk jajmë përnej. Edhe hina në televizion me punu, që 7 vjetë, o bënë në sukur 7 ure, për mdëu këtë që e këmë njësë. Edhe kam knasina, të herë përshëndes edhe falenderej drejturin temë që më ka vatë nësi. Ja, valoj, që atër e tash e kam që 7 vjetë. Pro dhe kam edhe njët mi, gjdo vitë që të bëjnë një vetu, i kom po 5 vjetë, i kom vetë krejtë shqyqus, telefonus. A jeni për me vazhdu e misionit që i nuk jeni, unë e ndërprej. Por nuk e kam më të lëvdu, 12.633 thire i kom posë, unë bëra vetëm viber për një urë në mision kërë kom ojtë. Nuk e kam më të lëvdu, nuk ko medium Kosovë që ko telefonauta ma shumë sonë. Nuk nolën kërëqë, stunën jam për cilë e misionin temë, këshyre. Mërë e mësë bajgore si ta thira Robin. O, valohë, ju ku dy jertë e Robin e në mësafirë. E përshëndes Robin, Robin, përshëndetje. E, kërë i ku kalzu, qërë, kërë e këmë qitë banonën në abortemin, e këmë thirë Robin. O, që stash për nëllë nëse banonja, o djoj. Prej ka ideja me mundu me kultivu banonën në Kosovë. Po, të regoj. Se asë Shqipëria me klimën që e ka, nuk po mundët një dojnë. E, përshëndes ju e ajo orë me bashkërëtën, e i ka pëlqyja, këtë tha dite në porë, kërë këmë përnu në Sloveni, tha e këmë përni banonën e bërë një Sloveni. Edhe pyta, tha qyshësi, tha që të e kam, tha për duhet, tha me morë, tha me rrujt, tha dimit, ma ka dhoha të recepin qysh, edhe ma kanë pru 5 Slovenije. Edhe e këna vendus bashkë me Slovenken, edhe u shkue, për një muje gjysa, për dë nuk e di u shku dikon 11 fletë.
Letë, se jo banane, shoqë. Ja, banane e përdo ke 7-8 vjetë. E, po shoqë. Po që ka dole një herët edhe na pe morëm nusën e tani pa do të me pritë një vjetë, 2 vjetë, te i pa buon një. Ate edhe e pështuet si banonja. Edhe banonët ku të bohën, ka me ti prumë, hisë më sarla. A po thuk që kanë mu bo, a? Po bëshin për ju të më dhoje, sa tu që jenë ju veç pedon shën atë. O shoq, a din që ta është problematike me kultivu banonën? Veç qatë storje që e kom thirë Rubin në emision të menxhesit, 200.000 njerëz e kam qyrë mrena 3 vite. Për punën që i ke kanë të që po bërë banone. Po dhe po edhe na e murëm shkas me të pas ty se personaj këtu në studio. Po veç një pytje po ta bëjë unë e ty. Sa du është paporen? A e din sa ku merë kultivimi banonës? A e ke menu. Edhe a i është shqiptari i parë që ke provu me kultivu banone. U alojnë në kumpo halo, i kumpo nga për tjerë, se kumë jem him, ka interesu në Youtube, i kumpo tjera të komunitete ishin të kultivu. Po kërë nja 2 vjetë nuk po qitë ke masë, 2 vjetë po qitë ke dhe dëpi, pa kopila që i thëmë nga parangësh, ato po më ishe menu këdhe me në rrugë për shambullë cukur në qitë gëtë, ose në në nëzë, edhe me alru dikujna. Sa e po qitë ke në homin, ato ka i zetë rëcëo, pa qitë ke frakullë, pro që shtëhet një bezë zëtit për talonë këtu komë të afrungë, se këtu aja i për 7 mërena këtu klima, ju e pas një klima. A një kena me bu emision nëse buhet banonja. Seriosisht po, kena me bu një... Nuk e dhja du të me pru shkollën me rri banonët. E bim edhe shkollën, qka du shven ke mbol, edhe e bim. Po këthejna të Facebooku se pas që je shumë aktiv, po publikojnë pës ushqimit gruas edhe shumë qka tjetër. Veq, a e din që s'po dishe me bu foto? Nuk kam nga, nuk ka jesë di me bërë qartë. Nuk dina nuk i nga? Ba, loaj, s'kam nga, se për shpejtësi, baj. Pse publikojnë ka qërëm Facebook? Unë e kam pëse duhet me ju të regu edhe nuk e kam, unë e bashkë që shkujtë një, se unë e gjithë e qesat shpinë teme se i munu më nëllë, sa ja është një lej proteste. Si thamë o mirë në fshate, o mirë kjo, o mirë kjo, musë më zbrozë Kosovo. Qërë e që tash 500 për me dollë jashtë në rinija në iki, shteti mohët, zemre shtetit është rinija. Pa rinin ti, qka? Unë e plohë, e plohë, e plohë, me plesë nuk mohët shteti, i mëtëra jemë. Pa me rini. E qëtonë që duhet njerët më këthy, më kopëmëre, me përnumëre. Qërë i dytë jemë ti kam zlovenin, bësha zëtë, ja ku më qelë avtolorin, ka 4 atërë në ditje marshin. Po jo ka bo këtë veç, diaspor, po këtë gjatë e ki me grabujnë me të bu pare. Po veç atje e kanë 40 euro 2 orë, shoq. Pa shazëtë në të kalëzaj. E këtu 40 euro ditën të dëtë që mindo ka 20 euro. 20 euro atje për një orë. Po dhe veç për 30 ditë ka 20 euro për bujnë 600 euro dhe 600 euro për bujnë 1200 euro, po shazëtë e këtë gjatë mira. Oho, e jo kështë nuk i ko, jo, ka dole. Nuk i jesin që atë Slovenim, mëse bëna para këti. A je i sigur? O, pa shazëtë e qikëne, jo, jo. Po qojmë para. E kamën në një gjemurin një vlo në dele Franceje për dele Zhvitrej. E veta një ditë në mision të emin thiri ta batë qështë të qërto ashtë batë, skorës të konë vetë, saj me rëgë, ta e marë 5500 franga. Ashtë me më kalëzu drejtë, sot jesin peqë aty në herë, ta mjesin 300 euro, herë 400. Krejtë, ta qështë me jetë zvistroni, ta qështë nuk ishe ka ti merë. Veç farjetë e përbëj ka vlohu, batë? Halohu, hequrë, ta këtë. Nuk përbëj ka dhe jeshtë shumë thjeshtë, se me ditë me rujtë ka pak edhe ma shumë mesin. Ka shaz Kas një onër nuk e shëta në Zvicër, veç një Kosovë. Ja, bo, duje venin tënë, që mëje venin tënë. Boba jam nga ka rritë 16 thëmijë të kalëzëva. E po, me pasullë, me kipë, me përshesh, me kosë, me djathë. E që tu? Po, dhe për qëta edhe jeni që ka që shëndetëshme dhe që ka që ka ujtë e që ka zvitaqë. A ka ujtë me s'mi kalëzë u kërkujtë? Oh, kemi edhe pju kalëzojmë krejtë. A, bresi ujtë, ujtë është. A një spirit of drini që është kërë ujtë. O, valohi, ujtë aknojnë shpirtin se këtë pijet, hisë kam marakte. A dhe këto janë të mira? A, unë e shkajtë shtëtice marë ujtë dhe ujtë, shtëtice e qaj dredice takë në ujtë shpirtin. Ju përshëndes me një gëtë ujtë. E posh, shot që ki qef shumë me këty. Po, valohaj. A e bënë atmosferën e për ne janë e për dosma. Valohaj, që ta është me Kristoponit e ke posh shocën që të këty pa në ullë. E, kur, po mendoj, a e bënë edhe në për dosma, i bënë konkurencë grusëve dhe me valzuve Pas për më të nëzohë, ha shumë në qëm. A ke morë nëjëherë në pjesë në janë sombëllë a nëjësën, se pak edhe si për me qenë pjesë në janë sombëllë, po valdojshë. Tash po vazhdojnë pe fillimit, unë e jëmë aktuar, pe 95-tës, këna morë pjesë e këna pasbunë zërë që Shqipunis, trupën artistike, folklorit, edhe me humërë. Unë e më ku humërist,
edhe u kon Ilir Lyushi, edhe Imer Lyushi, humorista, Muj Krasniqi, Rahmetlija, u komë neve, e këna shfoq, zëjt e Shqipunis, mas por e këna shfoq, Likës, në rezine Dibran Fyllit, Shacir Betes edhe Bilal Kucit. Edhe e këna mojtë në qendër Skenerajt, kur nuk ka harraj, edhe kër e në shkumi mojtë në Skeneraj, i në konë furcat okupimi. Une e morë dhe ku maru një plakot së dhe kam atë plakot 120 euro më ka kushtu, une me porët minja e kom finansu se s'ke shumë të hyra ka ka, e këna plakotën së dhe kam, e këna mojt atë koncert. Kur e në këna që me këshyren, qka dojna me shfoq, në kanë thonë atje në polici, kanë thonë jo loj kongë në Shqipni, më së i maru, va zë bënë miknu mu i Krasniqit. Për i thënë mu i së Rahmetli, sa zë bënë miknu, ta u kry, sa zë bënë miknu. Kur e rë pikat të në kërë t'ja krisi mu, ja kongë sa petë sa soja, ta se marshin vesh atë ndereshin në ta policët atë, për se marshin vesh e për kënë. Edhe e kënu me majtëm koncertin e por, tani i namur me aktrem, i këna shfoqë diku një 3-4 drama, recitale, monologje, ku morë pjesë në film të Halil Budakuvës, Shkulla Molle, ku morë pjesë në filmin Azembejtës, ku morë pjesë në film e ka shfoqë në Suharik, të balkoni Suharikit, ku ka qenë atëherë. Edhe ku qa që interesanta që sponsori, kryesori filmit, kur në po mund dhe Shacir Bejten, ta që ka i keprun bre këta dy, unë e njeva, ta që ka i keprun këta dy këtu bre, dhe si bunë a zonë, për shka i pja bëjnë, ka dole shosë, ha? Ashtë pa shazëte qaj sponsori që i kishë lëk të gota, ashtë për mund e ty, ta, ashtë adëna me lurë rëvli bëri me. Nuk e kam më të lividuvë, kër e këna kry në rrëllin t'jen qua, rreshë ploket në kapën për qofe, nisha, thabë halalë kërë. Unë e duartin me shpirët edhe me zemër edhe me lëshë shpirët, se ka temi tëj edhe koj. Ka bova kitë, vetë ku morë pjesë që atë film, po kër e këm po këm kojt. Se një me shpirët edhe me zemër. A e do të që e ka që ndih shumë kështu edhe njëtën e përdiqme? Jam po, jo nuk jam po ty bërë më shazë notën me flajtë, se minimum s'kisha mundësi, zemra kësh shkën, për kur s'ki budgetit ashtë, sa aftë kam dhurin në kësë, tjesë për më nëshmi për theku tonë, edhe jem largu pak. E qështu jetë arrëtës të poshtë e përpjet. Jetë arrëtës të poshtë e përpjet, përfundimisht. Po, mu përshpresoj që regjia, së shpejtë e ka një befasi për ty. A kemi boksin e lë shumë ajo? Në alvesht e pi pa kuj se mësë pëmbjet legë. A kemi boksin e lë shumë? Hajde, 3, 2... Zonin? Ja, zonë së paska. A dole më bakë? Po, a pesit është muzika unë i qura me njerë. Ja, po, me qura du, jelë fejda pak pas, ve? A pi ta mu qut ashtë me njerë me kjo. Hoppa! Ty le që ko ka problem me nëzumë, po dhe me të nojnë. Ja, Allah, e kështë nëllë shko.
Po ma, ushqimi i bia të kalzova. Nuk im rrit me pashtetën. Shoq, falënderit shumë që ke qenë sot, besëm disponove te për shumë. Ishte kënaqësi sot me të pasë në studio dhe më puturoj shëndet mbi të gjitha dhe shumë suksese. Këto kështu, kure ja ke nisë me praktiku? Allo, nuk i ka fër larkë. Hajde shikuzve pra në fund qështu. Ju përshëndes nga në të mërsek njëzë zemëna. Ju përshëndes gjithë nga zemë. Ishte kënaqësi jam në mesin e juaj. Qa me po jeta? Jeta i ka sfidat e veta për rrëtas në ullet. Falimderit shumë, shoq Rota që kesa në studio. Shumë falimderit e pejte. Me qka pëndzirë një dimrit ju atje në katun? Allo e na me dru në zemë, po mirë, nuk o keqë. Me drua? Furunin e kema, atë po kuqet da naunt, a në alë rrima, a në alë struja, unë e hecë për në dinas mua zë lëvë, si e mirë kemë. Hajtë prapë shojmë tash me qka nëzirën qytetarë gjatë dimrit, se kemi marrë mendimet e tyre, e disa ma dje kanë ironizu dhe me qebet e Albin Kurtit. Aja, kaja, unë e bëjt qëtë vetë një, kësha bo apel krejtë vlozë në Shqiptarë. Më së bëni bretë, që po që ditë në pse, e fletë për shemë në shatë rëta një fjali, mu mirë krejtë kësë vëmet. Aja, ka do mendimin e vetë, mendimin qytetarit, thjeshtë, ja gërnuqë, ja gërnuqë, ja qepë, ja qepë, ja. Më njëtë mjo me qepë, më së njështë, pështetë që shtë dhe kërë i moha veti. Ajtë rrë pështetë se pindjekim, nuk me ndimet i shtetarit. Hajtë shkujtë, po si shohë në valohëmit. I shohë në valohëmit. Nështë anaj le dzëtisë në shohë.